Të nderuar kryeministër, të nderuar përfaqësues të Wizz Air, të nderuar përfaqësues të medias dhe shumë faleminderit aeroportit të Kukesit për mikpritjen sot. Sot është një tjetër ditë e veçantë për aviacionin dhe realisht gjithë ne ndihemi krenar për arritjet që kemi në këtë fushë në vitet e fundit, duke nisur nga hapat e parë që janë hedhur për ngritjen e këtij aeroporti dhe deri tashmë tek hapja e kantierit për aeroportin e ri ndërkombëtar të Vlorës. Gjithashtu duhet përmendur të gjitha zhvillimet që kemi në aeroportin e Tiranës me një investim të llogaritur rreth 99 milion euro, të cilat do të konsistojnë në rritjen e infrastrukturës në aeroportin kryesor të Republikës Shqipërisë, por fakti që sot ndodhemi në Kukës është një element shumë i rëndësishëm i zhvillimit të aviacionit të Republikën e Shqipërisë. Ndodhemi këtu me një nga kompanit më të mëdha low cost të Evropës, e cila prek destinacionet tashmë edhe jashtë kontinentit nga i cili ka nisur, për të lançuar programin e ri të fluturimeve i cili nis nga maji në aeroportin e Kukësit. Duke filluar nga 15 korriku i vitit kaluar, në Kukës kanë filluar fluturimet komerciale të cilat kanë arritur në numrin 85 gjatë periudhës së verës dhe kryesisht janë kryer nga Air Albania dhe nga disa kompani të tjera, të cilat tashmë do t'i lënë një hapësirë edhe një operator i mjaft rëndësishëm siç është Wizz Air. Jam e sigurt që ata vetë do t'japin detajet rëndësishme se kush do jenë destinacionet, por ashtu si që unë kam thënë nga fillimi kur nisëm këtë projekt, dhe ashtu si diskutoja dje edhe me drejtorin e kompanis Wizz Air, kjo nuk është një aeroport që i përket vetëm teritorit shqiptar. Kjo është një aeroport rajonal, i cili mbulon nevojat e shqiptarëve të Shqipërisë, atyre të Kosovës, por edhe të Maqedonisë veriut. Në ndërkohë, ka qenë një rastësi e lumtur dje që kemi marrë konfirmim nga NATO për këtë aeroport. Aeroporti Kukësit tashmë është pjesë e certifikuar e logjistikës së NATO-s dhe kjo dhe tregon edhe një herë që në këtë aeroport plotësohen të gjitha kushtet e sigurisë teknike dhe të gjitha kërkesat e sigurisë të vendosura nga Bashkimi Evropian dhe nga NATO gjithashtu.